A janë të besueshëm testuesit që përdoren për cilësinë e ushqimeve? Praktikisht jo, nuk janë shumë të besueshëm sepse ato kanë një sensor i cili është kalibruar për të matur një substancë të frutit apo perimes, por substancat e tjera ndikojnë në matje, sepse influencojnë tek sensori. Përveç kësaj, sasia e lëngut ndikon shumë në matje, ose vendi ku është vendosur aparati i matës për të matur substanca e frutit apo perimes. Kështu që ato nuk janë të sakta. Megjithatë, një matje e mirë përdoret tek laboratorët. Që të masësh mirë se çfarë substancë ka një frut apo perime, e mira është të çohet në laborator dhe studiohet. Aty në laborator ajo homogjenizohet dhe masi tek këto fruta dërgohet një rrezë drite lazer. Kjo dritë lazer, shumica e dritës lazer pasqyrohet dhe një pjesë e dritës lazer futet brenda në material. Bashkëvepron me molekulat e materialit dhe sipas dridhjes së molekulave përkatëse, nga materiali del një dritë tjetër lazer me një gjatësi vale tjetër. Secili substancë nxjerr një dritë të veçantë. Dhe kjo dritë që vjen mbrapsht merret nga aparati i matës, nga detektori dhe tregohet në ekran se cila substancë ndodhet në frut apo perime. Dhe me përqindje përkatëse, kaq përqind nitrate, fosfate e tjera e gjitha. Dhe kjo është matja e saktë në laborator, e cila me anë dritës lazerit ne marrim dritën Raman, që quhet dritë e veçantë, specifike për çdo molekulë. Dhe ne shohim se çfarë molekulash kemi në substancë dhe sa është përqindja e këtyre molekulave. Kjo është një matje e saktë në laborator. Kurse këto matje këto janë, domethënë praktikisht nuk duhet t'i besojmë. Raman ka qenë një shkencëtar indian i cili zbuloi këtë dritën specifike për çdo molekulë dhe për këtë ai mori çmimin Nobel. Ne me anë të kësaj metode ne mund të kuptojmë se me çfarë materiali kemi të bëjmë. Metoda e tij gjen përdorim në të gjitha fushat e shkencës dhe teknologjisë për të gjetur se me cilat materiale, substanca kemi të bëjmë. Ne mund të gjejmë nëse materialet janë origjinale apo të falsifikuara, mund të gjejmë substanca narkotike, mund të gjejmë diamantin është real apo falso. Kështu me anën e kësaj metode ne mund të përcaktojmë praktikisht çdo lloj substance në to.